Unë ta kam thënë që ose unë ngarkesën më kam pas ngarkesë nga të gjitha. Mu më shtohet akoma ngarkesa kur mendoj që Brikena Jo, s'vjen hiç apo s'do me ditë hiç. Se ta them shkurt, shqip dhe troç, unë prisja që ti të vije. Unë s'doja asnjëri tjetër me fare, zero. Asnjëri. Edhe kur kam këtë momentin e fundit, e piva cigaren, pash që hyna mrena, pash dhe në gjumë, thash, perfekt. Kam fjetë në ora 5-6, se kam ide kur kam fjetë që më shukëm pas, ka qenë Greta zgjut që më ka pa varje. Tash, unë, këtu, do me thonë, këtu mrena në qoftë se ka një person që më bën mu një mirë me nejt, me folë dhe me kalu kohë me të, je ti, apo kupton, në këtë pikë të lojës unë, do me thonë, veç me ty që kam një raport mirë që rri, folëm, edhe nihna mirë kur rri me ty, apo kupton, mu nuk më pengon, edhe normalisht unë në qoftë se ti nuk je mirë, unë kam qef me të nejt afër dhe do me thonë, me ndimu me kalu atë momentin e keq që e ki. Nuk po të largoj. Po kjo është largoj, po mos unë kam marrë krenarin para budalliqeve. Okej, unë thash që kam marrë me një mënyrë tjetër, ti e ke marrë me një mënyrë tjetër, ka qenë thjesht një keqkuptim, se dhe unë thash, unë dola jashtë, pina dy cigare, prita marrë, nuk erdhe dhe i niva ata të fol shkova. Pastaj ti të pash që kur kesh të përfundu bisedën me Livjen, unë të pash që ke përmas. Të ne erdha nena dhe ti hini mrena, thash okej, nashta nuk e di, nashta të kam kanë, nuk e di, nuk ka pëlqy qa ka thonë Livja, ose nuk e di çka, a din thash ka në gjë. Tene, Po mund të pyesësh ti aty, okej, në rregull, po dhe unë kesh e ngarku me gjanat mia, kur hine mrena thash, Mateo, a je mirë, ti shkove drejt, pa të atë xhupin, pantolla shkurtë, shkove drejt edhe nuk fole. Po, s'kam gju fare. Okej, në rregull. Pastaj aty te buka, kur the jam nervoz me gjithë aty, a din thash, okej, pas ka diçka me mu, edhe thjesht e jemi keq kuptu. Edhe në të përgjigje Selini, qa ke me ne Mateo, s'kam asnjë gjë fare me ju, thoshe kam me këto tjerë, pse qa ke me tjerët, 1, 2, 3, 4 gjëra, ka vazhdu diskutimi. Po, më ndërkohë nuk, a din diqysh, si me po, mu doke që ki diçka me mu, kaq. Lene, po lene më duket me faktin, me pyetjen, janë shumë ndryshe. Mos përdor egon dhe krenarinë me budalliqe se vetëm do largosh njerëzit që do, ose që të duan. I bie unë kur s'më fole fare ti ke grim, i binte që unë jam ofenduar, unë ta them troç. Se për mua është ofendim. Nuk është më largosh, për mua është ofendim. Fakti që unë të vi të flas dhe ti më injoron nuk para njerëzve. U kon dita e pavarësisë, apo kupton, edhe jam kon keq të ditën, jam kon keq. Po mua s'më intereson çfarë mund të kesh ti me gjithë tjerët, apo probleme personale. Po tene, në momentin që unë të vi, minimalja fare, o Mateo flasim ma vonë, kaq. O Mateo s'jam mirë flasim. Ti nejte, veç një sekond, ti nejte gjysore aty fole, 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 mas gjysore erdhe, nuk është që erdhe ti për me fol me mua, apo kupton.